Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues, të dashur vëllezër dhe motra, mirëmëngjesi. Në vazhdim ju ftojmë që së bashku ta lutim lutjen e mëngjesit, gjithsesi mëngjesoren. Sot është e diel, java e 5 gjatë vitit liturgjik. Psalmet i marrëm nga java e parë e psalterit. O hyj, më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Krijues jam shuar i sendeve, që mëson natën e ditën dhe jep kohë të kohëve të lehtësosh mërzin. Ushton të lalli i ditës, përgjuesi i natës së thellë, drita e natës së udhëtarve, që nda natën prej nate. Këtej ylli i fort i dritës e ndan qiellin nga mjegulla, këtej mbar turma shtektarve braktis udhë të dëmshme. Këtej mbledh fuqit varkari, zbuten shtigjet e detit, këtej aj me shkëmb të kishës, shlyen fajin me anë të këngës. Jezus shikot të lëkundurit, e duke parë në ndreq, bien po të shikosh gabimet, e me lot shlyhet faji. Ti drit shndriti shqisat, dëbo gjumin e mendjes, zëri ynë të madhëroft, ty të blatojmë premtimet. Ty o Krisht mbreti më i drejti, e ty atë të qof lavdia, me shpirtin ngushëllues, ndër shekujt e amshueshëm. Amen. Antifona e parë. Qysh në agim të kërkoj o Zot, bëj që unë ta shoh fuqin dhe lavdin tënde. Aleluja. Psalmi 63, shpirti i etshëm për hyjin. Kisha ka etje për shëlbuesin e vet, me dëshirë që të shuaj etje në burimin e ujit gjallë që rrjedh për jetën e pasosur. Grazo Kasiodoro. O hyj, hyj im jetje, qysh në agim të kërkoj. Ka etje për ty shpirtim, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret e that e pa ujë. Kështu erdha në shetrorën tënde, për ta parë fuqit tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të të lavdroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krave të tu. Shpirti im u mbështet në ty, e djatha jote më merr për dore. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qysh në agim të kërkoj o Zot, bëj që unë ta shoh fuqin dhe lavdin tënde. Aleluja. Antifona e dytë. Në zjarr, një zëri 3 djelmoshat këndonin, qoftë bekuar Zoti. Aleluja. Kënga nga libri i Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijes le ta lavdroj Zotin. Lavdëroni hyjin ton të gjithë shëptorët e tij. Libri i Zbulesës 19:5. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diell e hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarë e nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Drit e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoft Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj.
Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumenj, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Për bindësh e gjithë shka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendët e qiellit, bekojeni Zotin. Kafsh të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftrinjt të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Të bekojmë Atin e Birin e Shpirtin Shenjtë. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Në zjarë, një zëri, 3 djelmoshat këndonin, qoftë bekuar Zoti, aleluja. Antifona e tretë, le të galdojnë bijtë e kishës për mbretin e tyre, aleluja. Psalmi 149, festa e miqve të Zotit. Bijtë e kishës, bijtë e popullit të ri, le të galdojnë në mbretin e tyre që është Krishti, pa thënë Esikio. Këndoni Zotit një këngë të re. Këndoni lavdi në mbledhjen e shejtërve. Le t'i gëzohet Izraeli krijuesit të vet. Bijtë e Sionit t'i brohorasin mbretit të vet. Le ta lavdërojnë emrin e tij në valle. Le t'i bie në nder të tij tupanit e citarës. Sepse Zoti kënaqet në popullin e vet. Të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi. Le të brohorasin nga shtrojat e veta. E paqin lavdinë e Zotit në gojë. E shpatën dy teshe në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan. Për të dhënë popujve ndëshkim. Për t'i lidhur mbretërit e tyre në pranga. Princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për ta zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar. Ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Le të galdojnë bijtë e kishës për mbretin e tyre, aleluja. Leximi i shkurtër marrë nga libri i zbulesës, kapitulli 7. Shpëtimi i përket hyjit ton që rri në fron dhe qengjit. Amen. Bekim e lavdi, dije e falënderim, nder, pushtet dhe fuqi hyjit ton në shekuj të shekujve. Amen. Përgjigja e shkurtër, o Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Ti që rrenë të djathën e Atit, ki mëshirë për ne. Lavdiatit e Birit e Shpirtit Shenjtë. O Krisht, biri i hyjit të gjallë, ki mëshirë për ne. Kënga ungjillore Benedictus, antifona. Ju jeni drita e botës, ashtu të shndrisin veprat tuaja të mira para njerëzve, që ta lëvdojnë Atin tuaj që është në qiell. Kënga e Zakari sipas Lukës ungjilltar kapitulli 1, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti, hyji i Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërptorit të vet, sikurse premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtojë prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimi që bëri në të mirën e Abrahamit, Atit ton, se do të na e bëjë të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shetëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë. E ti, o djalosh, do të quhesh profetit të Tejit Lartit,
sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur rrugët. për ta vënë në dieni popullin e tij, Se hyji do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në sajet të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes. për t'i drejtuar hapa tanë në udhën e paqes, Lavdia Atit e Birit të Shpirtit Shenjtë. si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Ju jeni drita e botës, ashtu të shndrisin veprat tuaja të mira para njerëzve që ta lavdojnë Atin tuaj që është në qiell. Lutjet e besimtarve, ta lavdrojmë Krishtin Zot, ai është dita jon dhe dielli ynë që shndrit çdo njeri dhe që s'perëndon. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. O Krijuesi i botës, ne e përkujtojmë ringjalljen tënde. Dhe me falenderim po e pranojmë këtë ditë që na adhuroj mirësia jote. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Le të na mësoj sot shpirti yt i mirë ta zbatojmë vullnetin tënd. Dhe urtia jote let na udhëheq përgjithmonë. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Bëj që të marrim pjesë me fe të gjallë në mbledhjen e popullit tënd. Në tryezën e fjalës sate dhe të trupit tënd. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Kisha jote le të lavdroj o Zot. Dhe të falenderoj për bamirësitë tua të pamasa. O Zot, jeta dhe shëlbimi ynë. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt. Ardh mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi, ruaje po të lutemi o Zot me dashuri të vazhdueshme këtë familje, dhe pasi kjo mbështetet vetëm në shpresën e hirit tënd, bëj që ta gëzoj gjithmonë ndihmën e mbrojtjes sate, në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me Shpirtin Shenjt hyj për të gjithë shekujt e shekujve. Amen. Të dashur vëllezër dhe motra, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, patët mundësinë që së bashku ta lusim mëngjesorën, gjithsesi lutjen e mëngjesit, këtë të diel të javës së 5 gjatë vitit liturgjik. Na ndihmoft. Zoti qoftë me ju. Dhe me shpirtin tënd. Ju bekov dhe ruaj ty i gjithëpushtetshëm, Ati e Biri dhe Shpirti Shenjt. Amen. Vazhdoni të qëndroni në shoqëri me emisionet e radhës të Radio Marisë së Kosovës, paqi një të diele e të bekuar. Qoftë lëvduar Jezu Krishti. Gjithmonë e jetës.